Për shëndetje, tema e mësimit për sot në lëndën e gjusë Shqipe është fjalia e përbërë. Letë kujtojmë së bashku kë kemi quajtur fjali të përbërë. Fjalia e përbërë ndërtojt nga dy ose më shumë pjes fjalie të lidhura bashkë. Ajo ka dy ose më shumë kalzuës. Letë shojmë së bashku një ushtrim. Lirin nuk u asola unë, por e gjeta këtu mes jushë aty pa shkollën ku kishte mësuar për 5 vjetë. Kërkesa e këtë ushtrimi thotë, daloni foljet në vizoni litsat, si pas lojt të litsave për caktoni lojnë e fjalive, me bashkërenditje, me nërenditje. Atëherë le t'i këthejmë i fjali së parë. Kalëzuesit në këtë fjali janë sola, gjeta. Pra kjo fjali ka dy kalëzues dhe si e tilë, a jo i plotëson kushtet për qënë fjali e përbër. Fjalia ka dy pjesë të cilat lidhen me njëra tjetrën me anë të lidhëzës bashkë rendit se porë. Dhe duke qënë se lidhen me një lidhës të tilë, atëherë dhe vetë fjalia është e përbër me bashkërenditje. renditje. Le të thojmë dhe fjalin e dytë. aty ty pa shkollën ku kishtë mësuar për 5 vjetë. Kalzuesit në këtë fjali janë pa, dhe kishte mësuar. Pjesët e kësaj fjalie lidhen me lidhëzën në nërënditë ku. Përndaj mund të themi se kjo fjali duke unisur nga lidhëza është një fjali e përbërë me në nërënditje.